On this day. 18 dhjetor 1863, lindi në Graz të Austrisë Franz Ferdinand, trashëgimtari i Frontit të Perandorisë Austro-Hungareze. Më 18 dhjetor 1878, lindi diktatori i Ish-Bashkimit Sovjetik Josif Stalin. Më 18 dhjetor 1943, lindi Keith Richards, kitaristi i grupit Rolling Stones. 1946, lindi regjizori i famshëm amerikan Steven Spielberg. 1963, sot ka lindur Brad Pitt, aktor i njohur i Hollywoodit. Më 18 dhjetor 1964, lindi keqisti Stone Cold Steve Austin, më fitimprursi në historinë e WWE. 1975, ditëlindja e Sias, këngëtarja e famshme australiane. Më 18 dhjetor 1978, lindi aktoria e famshme Katie Holmes. 1980, këngëtarja e njohur Christina Aguilera, ka sot ditën e lindjes. 2001, lindi këngëtarja amerikane e muzikës pop Billie Eilish.